elektoral për zedjet e 25 prillit. Atër, zonja braj, Pse pikërisht, të kjo par, që, pikërisht është pyte e parë, në fakë që, pse pikërisht bashkja e dursit është përzjedhur për këtë padi, pra për nëzirë të gjitha konkluzionet, lidhur me përdorimin e fondeve për tërmetin, kemi për asy që ka pasur edhe disa bashkit të tjera që kanë përdorur pot njëti mekanizm, pak të një janë denoncuar të tjela. Atëher, uh, janë një pëdhjet bashki në të cilat uh, qytetarë të ndryshën përfitojnë grande individuale apo përfitojnë edhe nga projekte të rekonstruksionit në mm -hmm. lidhje me tërmetin ose pasojat e tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. U uh, zjodhë në fokus bashkia durës pasi faktet dhe datat ose veprimet e përshëndruara në data zjedhore dhe kur them data zjedhore janë 30 ditët e fushatës zjedhore, në këtë bashki janë te për evidente. Pra, që tek vendimet e kështët ministrave për alokimet të fondeve, transfertave të pakushtozuara dhe deri të këkëzekutimi parave, të gjitha veprimet janë kryer në dy nivele, ose tre nivele, sepse kemi qeverin qëndrore, kemi kështëtim bashka, apo po pushtetin lokal, kemi dhe thesarin i cili ka ekzekutuar veprime, janë bërë brunda datës 25 pril. Nëse do të qojmë tani në bashkine durësit nuk ka më veprime, dhe janë dërpër që kanë bërë me gradë dhënje, pra pas datës 25. Uh, një element tjetër është edhe për faktin që i qarku i dursit, uhum. është i qarku për interesant, sepse gjithmon ka pasur problematika dhe uh, zhvillim me shumë të rëndësishme saj përket uh, të drejtës të votës dhe manipulimit të votës. Uh, unë për shumë kam ndjekur si gazetare dikur në vitin 2003 po bashkin e dursit dhe kam qënë e surprezuar nga një mënyrë e manipulimit të të drejtës të votës dhe shprej e së lirë që të qytetarve me një montim të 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 listave që u bë duke i kaluar qy, qytetarët të cilët ishën votus në një zonë të caktuar në një zonë tjetër më largë në periferi, thjesht duke ndryshuar fletët e votimit të listave, pra ishte koha kur listat publikoheshë në mënyrë manuale, jo në mënyrë elektronike, dhe kështu një numër shumë i ma qytetarës humbën të drejtën për të votuar, dhe kjo ndodhi me votuesit e një subjektit caktuar. Për këta rësyën e patëm sensibilitetin për të shkuar dhe për të denoncuar këtë rras që ka të bëmi bashkim durës. Kjo nuk do të thotë që në të ardhme nuk do të bëmi dhe të tjera. Dua të kujtoj që kodi i rizje dhe orë me gjithse për një afti kritikushëm dhe problematikë.